Në fund, ju kësha lutur të dy hoxhollarët në jetë një kanë këshilë për studentët, cilët sidomos përballen me sprovat e vetës. Spari, duhet ta kemi parasysh se çdo gjë e cila na ndodh, një pjesë jo e vogël e përgjegjësisë bie mbi vetë neve. Kur flasim për shembull për çoroditjet e ndryshme morale, pastaj për pasojat që sjellin apo tërheqin pas vetes, ato duhet ta dimë se një pjesë të përgjegjësisë kemi edhe ne. Andaj mënyra më e drejtë të menduarit përballë këtyre gjërave është që ne të shohim se ku kemi gabu, si ka mundësi që të evitohen ato pasoja, eventualisht të minimizohen. Kjo është pika e parë. Pika e dytë, duhet të mos mashtrohemi pas shfrenimeve edhe devijimeve që janë shumë të mëdha, por që fatkeqësisht i ofrohen rinisë sonë në mënyrë të veçantë, të mbështjellura me një ambalazh shumë tërheqëse, shumë joshëse, cilave u bat një marketing shumë ma gjepsës. Konkretisht po du me folë për organizimin e mbrëmjeve të maturës, për, po them kushtimisht fëmijët, respektivisht për fëmijët e rritur apo të rinjt e hershëm, cilët sapo përfundojnë shkollën e mesme, madje edhe në shkollat fillore ka fillu të organizohet, e qëllimi kryesor i aty me manifestimeve është që krejt ajo që ka qenë haram, krejt ajo që ka qenë endaluar, krejt ajo që ka qenë e pandershme, krejt ajo që ka qenë jo në regull, derin atë nat të bëhet e lejuar, e ndershme, s'ka problem, edhe halal. Qysh ashtu, që në ato tubime, sikur se u përmend edhe nga profesori Bekir, të konzumohet alkoholi, të konzumohet droga, të bëhen të i kalime flagrante, shkelet flagrante të norma e morale etike, të atyre që ata fmi edhe ata tri janë edukuar dhe janë rritë me ato derin atë natë. Nëse arrijet një gjohet tjil, atëherë krejta e pjesa tjetër e mbetur e jetës nuk ka më problem, e ka shpërthy atë ventilin edhe të gjithë edhim se kur uje e shpërthen qoftë edhe një vrim të vogël, atëherë me kalimin e kohës a e shkon duke u rritë. Andaj, porosia ime është që t'jemi syqel, t'kemi shumë kujdes, nuk bëhet nami, une jam kategorikisht kunder organizimeve të këtila, nuk bëhet nami që një iri musliman, një ere muslimane, mos me marë pjesë në mbrëmjen e maturës, nga se ju garantoj se nëse nuk merë një pjesë, nuk do të humbni asgjë. Ndërsa, nëse merë një pjesë, përveç që nuk fitoni asgjë, do të humbni shumë. E kësaj, kjo e përmenda vetëm sa për ilustrim, mund t'i bashkangjiten gjitha fabrikimet që nuk janë tonat, nuk janë originale, nuk janë autoktone, na vinë prej jashtë, mirë po janë shumë tendencioze edhe të dëmshme. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ke frikë Allahun kudo që je. Të keqen pasoj me një të mirë, ajo e shlyen atë, dhe sjellu me njerëz me sjellje të mirë. Kaq.